me kënë ta mërmenja që kemi amorri në ultimat shumë të në betë. Dëve o pytja. Ty e së menoj që... Tanit të përgjëgjë për vetë, mas pari tanit përgjëgjë. Ja, përgjit me në. Për menimin tam, une nuk muna mi amorë kërkujna këtë ka të shumë minotë, që kështë vesh një loj, edhe nuk është që i marë shumë seriosisht dhe në të kalëzu. Amë për mrena, në ashtë ta që ja kësha morë një notë, ja kësha morë, ta shumë nuk e di qëka gjestë të shbojnë këta këto, amë nuk më përqenë njerëzit që është ti në përvesh për njerëzit e tjerë, kur s'jam prezent, edhe folim për dikën që nuk jam prezent, që atë do më thëmë folim për ta, ose i folim tjetërit të vejsh i keqë për mu, ose për diqka që shtu, që ta njerëzit më përqenë, edhe së kësha pas qef, asë me pas punë me ta, asë mi dhëmë vëmendje, sa për natë i natës jo kësha marë. Njëjtë Allah, për lomë, këtë mrena, që shlumë, prapë. Kër dalim jashtë, adhe në nëse... E kira lojnë që e kena këtë mrena, nështë të dikush e marë sërizysh, dikush e marë shpërtë. Edhe jashtë në shpasë mojë... E në prapë kër dalim jashtë, rrina prapë këtë bashkë. A më prapë se prapë nuk më nëshme edhe këto me parashikë. Po edhe kër del jashtë, unë nuk besoj që ku me pas kontakt me krajtë, nështë asë me dhe së më kalli. Për shumë besoj me të më... Me edhe qëra, unë për që të... Me ty, me Leon, me Lilën, me këta... Që të ku jakëm njëtë, a që të këmë e përpëndu? A po a? Ja, o është matë. A që unë... Në këtë... Po mdo këtë vrejët edhe këtë në kanë vrejna. Po qërë, se me thonë diçka, nga mozi edhe kremit ati nga morë rofë. Edhe të kësha morë qipë, për që atë dëbjo kjo shormi. A më në shumë, për shambull me njerë qëtash... A për që ta është të vrejët me të kanë... Me kanë kime vazhdo shëshnin, e vërtet. Po. Edhe, dy qështë, kur ju mordë, me ditë parë, kur kom nejtë me juve, me Lejlen, me këta, me ty, dy qështë shukonë si mu ju njuftë që sa. Kanë shumë ashtu me njëherë. Me njëherë e këra njësë hajgare, me njëherë e të nësë mu njuftë që 100 vjetë. A më rezi për ashtin me kishë. Po. Ashallohi. Për hajgare, ditë që shë bërë hajgare. Unë ja këmë thonë hajgare t'i kishë mira, ose aktori mira, më ka njerë edhe po këndën blok. Edhe ja këmë thonë sy, që ato të shomë që i këpë posë, nuk më kam pëllqyë. Yes. Dhe? Dhe pjanës. Jo, shpijet s'moj. Vala, ma ka kam djetë sa të mirë. Zemra, shkëmë, ma mor një frutit mua, lës. Se mund djetësoj që po mëj ma. A ku të me dojnë? Po, dhe që anë e kam rizit, po. A veç më shetë, no? Shkëmë në zhamë. Dhe më një pijet, në to. Qfarja, portokal. Portokal. A për do multivitamin në frute? Ka. Jo ka, ose drejtë frute. Qështë të ka? Pajtë multivitamin. Qështë të? Veç multivitamin. Pajtë. Ti që a do është, e? Mull. Ka? Aha, okej. E te e ndrove të asha? Së për pëndë solat ma? Po së përndë me shkru atje. A, se se kështë ndru kërë, e? Ja. A, fa në frutin së ndroj. Seriozisht, kjo është shumë i mirë. Mandarin. Portokall, apo max. Maksimal. Po ku ndodhë më nga më nga dhëta? U shkua në i kamokë.